Те, кто воюют. Ata quhen mercenar, kontraktor ose vullnetar dhe luftojnë për të dyja palët në luftën në Ukrainë, pavarësisht nëse konsiderohen si heronj apo kriminel. Prania e tyre ka një ndikim të padiskutueshëm në fushën e luftës. Sipas zërit të Amerikës, ana e errët e forcave luftarake të parregullta të përfshira në sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës, është shfaqur më së miri këtë javë kur dy ishte dënuar, i thanë një grupi të drejtave të njerëzit se kishin vrarë edhe fëmijë dhe civil ukrainas, ndërkohë që shërbenin si komandant në grupin rus Wagner vitin e kaluar. Në videot e publikuara në faqen ruse të internetit gulagu.net, Azamat Uldarov dhe Aleksei Savichev dhanë një shpjegim të detajuar të brutalitetit që kanë ushtruar mbi civilët në Ukrainë. Nuk më lejuan të lija askënd të gjallë, sepse urdhri ishte që të vrisja çdo gjë që më dilte përpara, tha Uldarov, duke e treguar se si ai qelloi për vdekje një vajzë 5 ose 6 vjeçare. Yevgeni Prigozhin, kreu i grupit Wagner, luftëtarët e të cilit përfshirë dhe ishte dënuar për krime të dhunshme, kanë qenë të rëndësishëm në betejën disa mujore për kontrollin e Bakhmutit në Ukrainën lindore. I ka muhuar këto akuze dhe ka kërcënuar dy ish ushtarët me ndëshkim. Në anën tjetër, Ukraina mbështetet në mbrojtjen e vendit nga disa grupe të huaja, përfshirë disa që luajnë një rol të drejtpërdrejtë në luftime. Mes tyre janë organizata e financuar nga donatorët e udhëhequr nga veteranët amerikan, Project Dynamo, e cila shpëton civilët nga zonat e luftës në Ukrainë dhe Afganistan, dhe grupi ndërkombëtar Mozart, tashmë i shpërbër, që evakuonte civilët dhe trajnonte ushtarët Ukrainas. Disa nga ishantarët e këtij grupi u riorganizuan me një emër të ri, Sonata, dhe vazhdojnë të operojnë në Ukrainë në mënyrë më të matur, duke u koordinuar si me oficerët ushtarak të nivelit të lartë të Ukrainës, ashtu edhe me njësitë e frontit betejës për të kuptuar çështjet operacionale dhe për të ofruar zgjidhje teknike. Kievi nuk i publikon shifrat, por bazuar në vlerësimet e mediave, avërsisht 1000 deri në 3000 vullnetar të huaj po mbrojnë Ukrainën tani. Shumica e tyre shërbejnë në 3 batalione të Legionit Ndërkombëtar të Mbrojtjes Territoriale të Ukrainës ose Legionit të Huaj të Ukrainës.